Qindra tonë mbetje të rrezikshme industriale qëndrojnë të bllokuara në Porto Romano pas dështimit të përpjekjes për eksport drejt Tajlandës. Zbulimi i mbetjeve të prodhuara nga Kurum në Elbasan është vetëm maja e icebergut dhe një problematike që rrezikon jetën e shqiptarëve. Një biznes i nisur shumë herët nga kompanitë e përfshira dhe një situatë e rrezikshme me mbetjet që qëndrojnë në Shqipëri. Çfarë fshihet pas akuzave zyrtare dhe dokumentave të nënveshme ndërmjet Kurumit dhe kompanisë Sokola i SHPK? Sa mbetje të rrezikshme prodhon Shqipëria në një vit dhe ku depozitohen ato? Drejtijet e biznesit të mbetjeve, përfitimet ekonomike dhe mungesa e transparencës. Kjo është pamje thuajse përditshme që banorët e Elbasanit kanë parë që prej viteve 60-70 kur nisi nga puna metalurgjiku. Një vepër e ndërtuar nga specialistët dhe inxhinierët kinezë në bashkëpunim me shqiptarët. Kjo vepër industriale shumë e dobishme e kohës është kthyer në një burim dotje të vazhdueshëm për qytetin. Deri para pak kohësh, mendoj se me efektet e dëmshme përballeshin vetëm banorët e Elbasanit. Me kalimin e viteve, situatat e krijuara nga emetimet e Kurum kanë shkaktuar deri dhe shqetësime ndërkombëtare, kur është fjala për fatin fundor të mbetjeve. Çështja e mbetjeve ka filluar kur nxitja e industrisë, nxitja proceseve teknologjike të prodhimit të industrive të ndryshme u shoqërua me prodhimin e materialeve apo komponimeve të cilat rezultonin në mbetje. Baz Election Network, organizat me seli në Shtetet e Bashkuara në mbrojtje të mjedisit, e fokusuar kryesisht për lëndët toksike, ngriti alarmin për një ngarkesë prej 2100 tonësh me mbetje toksike, që ishte planifikuar të ankorojë në Tajland. Organizata shkruante se anija, Maersk Compton, me 102 kontenjer, ishte lajmëruar se do të ankorojë në Afrikën e Jugut. Në momentin që autoritetet vendase ishin ngritur alarmin për ngarkesën, anija fiku radarin më 31 korik dhe nuk u ankorua më një gusht sipas kalendarit të përcaktuar më herët. Autoritetet afrikano-jugore kërkuan me orë të tëra për vendodhjen e anijes, por më kot. The whole story broke to us by what we call a whistleblower, a confidential source of information that contacted us anonymously, and they gave us news that there was a lot of waste, hazardous waste, from the steel industry, which was going to be leaving Albania, and they gave us 4 bills of lading. Maersk Compton ishte vetëm anija e parë që ishte menduar se do të shkonte drejt Tajlandës. Pastaj ishte dhe anija Maersk Condor, tjetër anije me 60 kontenjer me mbetje toksike e ngarkuar në portin e Durrësit sipas ban. Mbetjet vinin nga iri oxhaqeve metalurgjike të Kurum në Elbasan, që njihen me akronimin EAFD. There's another one, however, the same was where they had earlier than this one, in April of last year, had sent 115 containers of similar type of waste to China. And the Chinese authorities were told it was ore, not waste, but something out of a mine, you know. And they suspected waste, and so they stopped it. Një lloj akuzash dhe kundër akuzash mes kompanive të përfshira, portit, doganave dhe në skenë është futur dhe institucioni ligjzbatues, Prokuroria e Durrësit, e cila nisi hetim. Drejtoria e doganave doli me një deklaratë të nxituar ku bënte me dije se dërgesa është bërë nga kompania kosovare Apfelbaum SHPK, një kompani që siç rezultoi nuk kishte asnjë lidhje. Nisur nga informacione disinformuese që po shpërndahen prej ditësh në media dhe po përdoren për arsye politike dhe për baltosjen e punës së administratës doganore shqiptare, sqarojmë si vijon,
Rasti cituar nga media nuk është eksport nga Shqipëria, por një tranzit ndërkombëtar i produktit koncentrat zinku nga Kosova. Ne ju drejtuam drejtorisë së doganës lidhur me praktikën në fjalë. Pas një këmbgulje thuajse 2 mujore, ky institucion më në fund ktheu një përgjigje me zero informacion, duke cituar ligjet mbi të cilat operojnë. Një tentativë për të ikur pyetjeve konkrete. Në të njëjtën linjë me doganat, reagoi edhe vetë kompania Kurum International, që me një deklaratë zyrtare nuk mori përsipër transportin e mallarëve të rrezikshëm, duke shmangur peshën e përgjegjësisë. Kurum International asnjëherë nuk ka eksportuar mbetje të rrezikshme, ndaj edhe në këtë rast kjo ngarkesë për të cilën bëhet fjalë nuk është eksportuar nga Kurum International. Kurum u përpoq të lajduart, duke theksuar se nuk ka asnjë lidhje me eksportin, duke shmangur me kujdes faktin se emetimet të tilla prodhohen vetëm në hoxhaqet e këtij subjekti në Elbasan. Pra, diçka fshite. Subjekti eksportues ishte Sokolaj SHPK, një kompani që ka veprimtari, import-eksportin e mallrave të ndryshëm, përfshirë grumbullimin dhe transportimin e mbetjeve të rrezikshme. Kompania në fjalë zotërohet 100% nga Gjovana Sokolaj. Ish zotërues ka qenë Doni Sokolaj me 49% të kompanisë dhe shtetasi huaj turk Serdar Can Hakliol, që zotëronte 50% të aksioneve. Ky personazh mendohet se ka lidhje të afërta me bosin e Kurum International. Kjo shpjegon deklaratën shfaqësuese të Kurum, që dukej se diçka fshite pas publikimit të skandalit. Pra kompania nuk ishte thjesht prodhuese mbetjeve, por dyshoi për lidhje me eksportuesit. Në dosjen hetimore thuhet se kompania Sokolaj SHPK është kompania transportuese, ndërsa Kurum është burimi i kësaj ngarkese. Kontenierët janë kthyer në Shqipëri më datë 8 nëntor 2024 dhe ato ruhen rreptësisht në zonën e Porto Romanos. I have very big concerns that this is just the tip of the iceberg, and we're going to find out a lot more things, perhaps worse, that have been taking place. Pas zhurmës që solli incidenti i fundit, ne jemi drejtuar me një kërkesë për informacion Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, e cila sakson raportin tregtar Kurum Sokolaj. Subjekti Kurum International SHA ka kryer transferim të mbetjeve të gjeneruara nga aktiviteti oksid zinku dhe oksid hekuri drejt subjektit Sokolaj SHPK, me të cilin ka një kontratë shitje e lidhur më datë 1/8/2023 me një afat 1 vjeçar. Ndërkohë që transferimi mbetjeve sipas dokumentacionit kartela e artikullit fakton transfertën e parë në datën 20/12/2020 dhe përfundon me transfertën e fundit në datë 16 nëntor 2023. Pra zyrtarisht, organet shtetërore kanë konstatuar transportin e parë të mbetjeve të rrezikshme në vitin 2020. Por ky zbulim është bërë vetëm pas skandalit të vitit 2024. Në fakt, ne kemi siguruar një tjetër dokument. U bëhet me dije se akuzat për marrëdhënien tregtare të dyshimt nëpërmjet familjes Sokolaj dhe Kurum datojnë shumë herët. Sërish flitet për eksport mbetjesh të gjeneruara nga metalurgjiku. Këto transferime të palishme nisin që në vitin 2018, referuar një vendim i gjykate që zbulon aktivitetin. Ky vendim duket se nuk ka rënë në dorë të AKM, që na informoi se ngarkesa e parë u transferua në vitin 2020. Pra shteti nuk është koordinuar për të zbuluar të plotë të vërtetën. Madje, të dhënat nuk janë servirur të plota pas skandalit fundit. Subjekti Kurum International SHA nuk ka vënë në dispozicion formularët e transferimit të mbetjeve që ka kryer me subjektin Sokolaj SHPK. Pra nuk dihet se ku kanë përfunduar mbetjet e rrezikshme. Nëse nuk janë eksportuar, atëherë mund të jenë hedhur diku në mjedis. Bashkim Terziu, ortaku i vetëm i shoqërisë, Albania Trans International, ka akuzuar për mashtrim kompaninë e Gjovana Sokolajt dhe një kompani turke. Shoqëria e drejtuar nga Terziu lidhi një kontratë me shoqërinë turke, Ferroex, Maden Silik VE, për shitjen e 3.000 ton pluhur zinku. Këtë sasi, kompania Albania Trans e ka blerë të Kurum si kompania e vetme në Shqipëri që ofron një shërbim të tillë. Gjithçka është realizuar me dokumente, madje edhe me raportin e analizës së mallit më datë 23/6/2018. Malli ka rezultuar se ka 0% lagështirë. Kompania ATI ka tërhequr 2763 ton pluhur zinku që janë marrë dhe ngarkuar në portin e Durrësit nga shoqëria Ferroex. Sipas kontratës, duhet t'i dërgoheshin në një rrugë të dytë edhe 264 ton. Turqit kërkuan që pjesën tjetër të mallit të mbetur ta depozitonin dhe ta magazinonin në flak të Durrësit te shoqëria Scholz.
Ngarkesa prej 264 ton do të rinte e magazinuar deri në momentin që të merrej me anije nga kompania Ferroex. Gjatë kësaj periudhe, Fabian Terziu, djali pronarit të kompanisë ATI, është informuar se ngarkesa e 264 tonëve po transportohej drejt portit të Durrësit, ndërkohë që pronari i mallit nuk ishte informuar për lëvizjen dhe as nuk ishte marrë pagesën për mallin e depozituar. Sipas marrëveshjes, ngarkesa prej 254 ton pluhur zinku në pronësi të shoqërisë ATI e depozituar pranë ambienteve të shoqërisë Scholz duhet të rinte aty derisa të merrej me anije nga shoqëria Ferroex, sipas kontratës pasi të bëhej edhe pagesa. Fabian Terziu ka mësuar në port se mbetjet ishin ngarkuar nga kompania shqiptare Florester Metallic SHPK. Bazuar të ekstrakti i QKB-s, kjo kompani drejtohej nga Giovanna Sokolej, që administron 50% të aksioneve, ndërsa gjysma tjetër rezulton në emrin e turkut Serdar Can Hakliol. Pra emri i këtij shtetësi turk i afërt me Kurum rishfaqet në ortakëri me Sokolej. Sipas informacionit të siguruar në port, Fabian Terziu ka mësuar se shoqëria Florester kishte paraqitur deklaratën doganore të eksportit të 800 tonëve pluhur zinku. Shoqëria Florester ka blerë nga Kurum sasin prej 498 tonësh. Ndërkohë Terziu ka dyshuar se sasin tjetër e ka marrë nga pluhuri i zinkut të magazinuar nga shoqëria Scholz. Kjo është një tjetër kompani në nzotërimin e familjes Sokolej me Giovanna Sokolej që rezulton në QKB me 25% të aksioneve, ndërsa 25% të tjera zotrohen nga Doni Sokolej. Pra pretendohet se malli depozituar nga njëra prej shoqërive të familjes Sokolej është shitur nga një kompani e tyre pa miratimin e familjes Terziu. Ngarkesa është përvetësuar me justifikimin se lënda e blerë kishte lagështi. Një lëvizje e tillë është bërë sepse sipas pretendimeve të turkot Ahmet Ozgul Tekin, malli prej 2763 ton pluhur zinku i marrë nga kompania ATI ka rezultuar me 16.77% lagështirë. Por dokumentet paraprake tregonin se në fakt lagështia ishte 0%. Në këtë formë, ai ka dhënë të drejtën vetes mbi mallin e depozituar në kompaninë Scholz. Ai më pas ka arritur marrëveshjen për t'ia shitur Giovanna Sokolajt, që pretendon se është bërë pronare e mallit pa kryer asnjë pagesë. Giovanna Sokolaj më datë 18/8/2018, pra 8 ditë pasi ble në mënyrë fiktive 264 ton zinku nga shoqëria turke Ferroex, me çmimin $76 për ton, i shet po kësaj shoqërie zink me çmim $83 për ton, jashtë çdo logjike ekonomike. Padje ngritur për mashtrim nga ATI, e pronar Bashkim Terziun është pushuar pasi gjykata e Rrethidurrës ka pranuar pretencën e prokurorisë, që nuk e konsideron si një fakt apo vepër penale. Pavarësisht biznesit të dyshimt nëpërmjet Sokolejt dhe kompanisë turke, në rastin e pretenduar nga familja Terziu, ja kanë dalë mban të evitojnë problemet e mundshme ligjore. Pavarësisht kësaj, ajo çfarë lidhet me historinë tonë dhe ngarkesën drejt Tajlandës, është fakti që Sokolej SHPK, nëpërmjet kompanisë kryesore apo kompanive të tjera që administrohen prej tyre, kanë një histori të hershme tregtare me Kurum për transportin e mbetjeve të rrezikshme. Në rastin e kësaj padije mashtrimi, bëhet me dije nga detajet e dosjes se marrëdhëniet tregtare ndërmjet kësaj firme ka nisur të jenë në lupën e drejtësisë që në vitin 2018. Inside Story kontaktoi me zonjën Giovanna Sokolej për t'i marrë ndonjë koment në lidhje me situatat që është përfshirë së fundmi, por drejtuesi e disa kompanive ka refuzuar të përgjigjet. Një tjetër ngjarje në të cilën Kurum është përfshirë ndodhi në nëntorin e 2023, kur një zjarr i madh poshtoi pikën e grumbullimit të skrapit në ish metalurgjikun e Elbasanit. Shkak i zjarrit u dyshua se erdhi nga shkëndija e një baterie që nxori situatën nga kontrolli. Shtollunga të mëdha tymi mbuluan jo vetëm kompaninë, por ndoti arriti deri në qytetin e Elbasanit. Prokuroria e Elbasanit me njëherë pas ngjarjes nisi një hetim për kompaninë Kurum. Ata akuzohen për ndotje të ajrit pas zjarrit të madh. Hetimet në lidhje me zjarrin e Elbasanit janë ende në vijim nga prokuroria e rrethit. Ajo që kuptohet nga sqarimet e Agjencisë Kombëtare të Mjedisit është fakti se shkaku më gjas lidhej me depozitimin e mbetjeve të rrezikshme jashtë çdo kriteri sigurie. Në inspektimin e vitit 2023 iniciuar nga zjarri i rënë në ambientet e fushës së skrapit, pasi u konstatua se mbetjet e skrapit ishin të padiferencuara,
pra përveç ekuristeve në fushë kishte automjete në fund të jetës të pademoluara, goma, bombula, bolierë dhe frigorifer të pademoluara nga shtresa termoizoluese, ndaj subjektit u vendos mas administrative. Ky fakt është alarmi i vërtet sot për Shqipërinë, nga mënyra se si mbajnë mbetjet e rrezikshme nga subjektet që i prodhojnë ato në proceset industriale. Ne zbuluam se transporti palishëm i mbetjeve të rrezikshme është një fenomen i shtrirë në kohë. Nëse nuk do t'jepej alarmi nga organizatat e huaja, ndoshta edhe ngarkesa e fundit nuk do t'ishte zbuluar. Kjo që shihni është lista zyrtare me subjektet e pajisura me leje mjedisore për transport mbetjesh të rrezikshme vetëm në periudhën janar-maj 2024. Lista përmban plot 25 subjekte, edhe nëse i referohemi viteve paraardhëse, licencat janë disa qindra. Zyrtarisht, pohet se në asnjë rast nuk janë marrë veç subjektit Sokolej të denoncuar së fundmi. Referuar sistemi të inspektimit e inspektimi përveç subjekteve të dërguara në emailin pararendës nuk gjenden masa për subjekte transportuese të mbetjeve të rrezikshme. Ndalesa ndërkombëtare me mbetje toksike që u bllokua në Tajland dhe u risol mbrapsht në Shqipëri, them vëmendjen për mënyrën e administrimit të mbetjeve të rrezikshme në vendin tonë. Duhet sqaruar se mbetjet toksike kanë specifika dhe rregulla strikte transporti nga ato që klasifikohen thjesht mbetje të rrezikshme. Në rastin e kontenierëve që u kthyen në Shqipëri, ende nuk është sqaruar nëse ato mbetje të rrezikshme janë toksike apo jo. And it is very hazardous material and it has to be handled correctly and with great safety precautions, etc. None of this was done, and we then immediately started putting the alarm out to the various countries where these two ships were going to be going on the way to Thailand. Përtej atij episodi që është i përsëritur, një shqetësim edhe më të madh përbën fakti se çfarë ndodh me mbetjet e rrezikshme në tërësi. Një tentativë për të hedhur dritë në një fushë hermetike me vullnetin e përbashkët të institucioneve për të mos sqaruar krejtësisht situatën. Shqipëria për çështjen e menaxhimit të mbetjeve në përgjithësi është në një deficiencë të madhe aktualisht. Dhe kjo për faktin se është një prapametje e trashëguar. Prodhimi i mbetjeve impakton jo vetëm ekosistemin natyrore, po dhe njeriu në mënyrë të drejtpërdrejtë, pasi disa nga këto mbetje të cilat neve i konsiderojmë mbetje janë të rrezikshme për shëndetin e njeriut. I know recently there's been an application in Albania to send this material to Saudi Arabia. And so we're looking at that facility to see if it's going to be a good facility. It doesn't look like it on the face of it. Pyetja e parë që vjen natyrshëm është se sa ton mbetje të rrezikshme emetohen dhe a ka shteti gjurmueshmëri. Në kërkesën zyrtare, drejtuar Agjencisë Kombëtare të Mjedisit, ne kemi marrë shifrën zyrtare të këtyre mbetjeve që janë në regjistrat e shtetit. Bazuar në regjistrin e transfertave të mbetjeve të rrezikshme për vitin 2023, janë transferuar brenda vendit ton 48.131.3 ton mbetje të rrezikshme në total. Nga 953 specifikime kode mbetje në total, 418 prej tyre klasifikohen si mbetje të rrezikshme. Sasia e mbetjeve të shkarkuar ndryshon nga viti në vit në proporcion me produktin përfundimtar të prodhuar. Bazuar në korespondencën zyrtare me institucionet tona, na bëhet me dije se kjo shifër mbetjesh është transferuar brenda vendit, kryesisht në 2 kompani që janë të licencuara dhe kanë marrëveshje të rregullta me shtetin shqiptar. Kompania Brema bën të mundur riciklimin e këtyre mbetjeve të rrezikshme brenda territorit ton, ndërsa Polieko bën eksportin jashtë Shqipërisë për t'i trajtuar. Nëse i referohemi subjekteve private në aktivitet, sasia e mbetjeve që përpunojnë është shumë më e madhe se shifra zyrtare prej rreth 48.000 tonësh në vit. Mendohet se sasia reale është disa qindra mijëra tonë në vit, një sasi që nuk dihet se ku shkon. Në të shkuarën, Pixfare në Top Channel ka denoncuar disa herë emetimin e këtyre mbetjeve industriale në përlumenj. Ato kthehen në rrezik të drejtë për drejtë për popullatën e gjerë. Ky diskurs
mbështetet edhe nga profesor Ferruni, që tregon dhe për mbetjet e pamenaxhuara që janë trashëguar që nga periudha e komunizmit. Një problematik që nuk ka gjetur zgjidhje përfundimtare ende sot. Mbetje të trashëguara, madje mund të themi që ka dhe male mbetjesh nga minierat, nga fabrikat që kanë qenë për pasurimin e mineraleve kështu me radhë, të akumuluar për 30 vitesh. Ndoshta diku llogaritet edhe 15 milion ton që janë masive të tilla të mbetjeve që nuk mund të quash të gjitha të rrezikshme, po ndërto ka dhe mbetje të rrezikshme. Për të kuptuar situatën dhe për të mësuar mbi gjurmëueshmërinë, ne ju drejtuam me një kërkesë për informacion doganës shqiptare për flukset e mbetjeve industriale. Mbledhja dhe përpunimi i statistikave apo produkteve të ndryshme që i nështrojnë kufizimeve të importit dhe eksportit bie në sferën e veprimtarisë institucioneve të ndryshme të vendit, për sa më sipër bazuar në kodin doganor 102/2014 në pikat e kalimit doganor organizohet kontrolli i mallrave dhe i mjeteve të transportit që hyjnë apo dalin nga zonat doganore për të verifikuar nëse lloji dhe sasia e mallrave të transportuara janë në përputhje me dokumentet shoqëruese. Por nga ajo që zbulohet në një raport të fundit të kontrollit të lartë të shtetit në doganën shqiptare, kuptohet se aty kanë filtruar sasi që nuk janë deklaruar. Në radhë të parë, kjo përbën evazion dhe mëtej, referuar te mëson, kjo zbulon se materialet e rrezikshme nuk dihet ku shkojnë. Nuk administrohen gjatë shqyrtimit të praktikave doganore IMP4 me deklarim doganor 4051 të natyrës mbetje ose firo gjatë procesit të prodhimit destinacioni këtyre mbetjeve. Pra janë trajtuar si produkte me natyrë tregtare për rishitje malli, apo janë depozituar në stacione landfilli, të miratuara sipas ligjit integruar të mbetjeve në Republikën e Shqipërisë, si dhe nuk disponojnë në raport kontroll karta teknologjike e procesit të përpunimit. Pjesa më e madhe e mbetjeve të rrezikshme në vendin ton, sipas instancave përkatëse, e zën kodin mbetjeve spitalore, të cilat trajtohen në autoklav apo incinerator specifik për mbetjet spitalore. Vajrat e makinave të cilat riciklohen në vendin ton, mbetjet nga industri të cilat mund të përdoren si lëndë e parë në një kompani tjetër. Pra këto mbetje përbëjnë kryesisht sasin prej rreth 48.000 tonësh të deklaruara në vit. Pjesa tjetër që përbën një listë me plot 418 mbetje të rrezikshme në pjesën ndërmuese, nuk dihet ku shkojnë, siç zbulohet në analizimin e të dhënave zyrtare. Për fatin e keq ne na vjen shumë pak. Neve kemi 4 kompani serioze që na sillin mbetje të rrezikshme dhe disa kompani sporadike që sillin mbetje jo të rrezikshme. Disa nga mbetjet të cilat lidhen me substanca të cilat janë të rrezikshme, atëherë këto mbetje kërkojnë kushte apo infrastrukturë të veçantë për trajtimin e tyre. Mbetjet toksike në shëndetin e njeriut kanë një veprim jashtëzakonisht të dëmshëm, por në rastin kur shtrohet pyetja elementet e dëmshëm, bëhet fjalë për sasi të mëdha të grumbulluara të cilat dëmtojnë rënd shëndetin e njeriut. Shqipëria është përballur më herët me problemet e ndotjeve nga mbetjet e rrezikshme që kanë sjellë pasoja thuajse katastrofike për qyteza të tëra. Nga periudha e komunizmit e deri në demokraci, ka pasur disa raste të rëndësishme që njihen, të cilat janë trajtuar edhe në investigimet e mëhershme të Inside Story. Kemi fabrikën e sodës kaustike në Vlorë, e cila të gjitha mbetjet e kohës i depozitonte tek gjiri i Vlorës, te fusha e të pylli i sodës që i thonë, dhe e gjithë populata për rreth ka vuajtur historikisht sëmundjet e shkaktuara nga klori dhe gjitha mbetjet e tjera. Kemi rastin e metalurgjikut të Elbasanit, ka qenë zona më me tepër deformime dhe gjenetike dhe fertilitet. Kemi zonën e Patos Marinzës, ku kemi nxjerrjen e naftës, në Bulqis kemi arsenikun dhe kadmiumin. Rastet e përmendura nga doktori janë një alarm që situata të tilla të mos përsëriten më. Me kalimin e viteve, ka një ndërgjegjësim të shtuar për ruajtjen e mjedisit dhe eliminimin e këtyre rreziqeve të mundshme që vijnë nga ekzistenca dhe mos trajtimi si duhet i mbetjeve të rrezikshme. Kjo dhe për shkak të politikave shtrënguese të BE. Por pavarësisht kësaj, duket se shpeshherë paralajmërime të tilla bien në vesh të shurdhër. Po ta shtrëngoj shteti.
të gjithë vendosen në vend. Ligjet janë, të gjitha aktet në ligjore janë, të gjitha konventat janë, thjesht duhet kërkesë llogarie. Po kërkohet llogari shteti prisë 4 orëve në tutel. Më problematike aktualisht janë ndotje nga metalet e rënda, të cilat jetojnë për një kohë shumë të gjatë për dekada në ekosisteme të caktuara dhe duke qenë një vend me shumë damar ujor, Shqipëria, kontaminimi është shumë më i lehtë. Problematika lidhet në radhë parë me atë që ne fillojmë që në burim, pra ndarjen e mbetjeve që në burim. Gjithmonë në raste të tilla, për mbarvajtjen ose jo të punëve, lishti drejtohet nga institucionet përgjegjëse që nuk kanë bërë si duhet punën e tyre. Shpeshherë, institucionet shihen si palme abuzuesit, duke vjel përfitime poshtë tavolinave. Vjelja i gjobave, shpeshherë i ngjason një formati ndëshkimi sesa sensibilizimi. Ato nuk ndikojnë thuajse fare. Caktimi i gjobave minimale shihet si metodë favorizuese që shoqërohet me para korrupsionin në dorë. A e bëjnë të gjitha këto gjë, këtë mënyrë të trajtimit të mbetjeve e kanë ato në vëmendje të tyre si fokus të rëndësishëm, pjesë të rëndësishme të biznesit, mendoj që jo. Dhe këtu ka një neglizhencë në kuptimin qoftë nga kompanit, qoftë nga qeveria. Përveç IKMT dhe AKM, që kanë për detyrë që të monitorojnë kompanitë që veprojnë, institucionet e tjera ligjzbatuese, si prokuroria apo gjykata, kanë po aq përgjegjësi për të ndihmuar në eliminimin e këtij fenomeni. We stand ready to look into things. I can't reveal anything that we are looking into right at the moment until we're ready, but we will let you know. But right now we're focused on bringing those 115 containers back from China. And we're also focused on the government, the prosecutors and tourists right now to properly test this material, find out precisely who generated it, who created this material, to punish people if they deserve to be punished, either in the government or the private sector, and to make sure this never happens again. Për të eliminuar një problem të tillë, nuk duhet të ketë vetëm ndërgjegjësim nga njëri krah apo tjetri, por duhet një zinxhir i tërë që të funksionojë siç duhet nga bizneset e institucionet. Insa Histori ka arritur të deportojë dhe të sigurojë listën e gjobave në vite, ndaj kompanive që kanë thyer rregullat dhe kanë marrë masa administrative për shkak të veprimeve të tyre të gabuara. Gjoba që siç duket nuk kanë dhënë efektin e tyre, pasi ka pasur dhe përsëritje. Pasi zbuluam opozimet me transportin e mbetjeve të rrezikshme dhe gjurmërueshmërinë e tyre, tashmë do të fokusohemi tek abuzimet konkrete që janë konstatuar. Insa Histori ka arritur të sigurojë listën e bizneseve të monitoruara nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit. Ky institucion ka monitoruar 31 subjekte ndër vite. 16 prej tyre kanë marrë masa administrative. Ka dhe prej atyre kompanive që janë gjobitur në vazhdimsi për të njëjtat shkelje ligjore, pasi nuk kanë arritur të përmbushin detyrimet konform ligjit. Po ta fillojmë që nga dhënia e lejeve të licencave për ndërtimin e stacioneve transferimit, që aty fillon. Një stacion transferimi duhet të jetë i pajisur me gjithë tutelën e vet, duke filluar nga impianti i trajtimit të ujrave të shiut dhe gjithë programin e saj për të akumuluar dhe grumbulluar dhe menaxhuar ujin e para, sepse neve kemi ujrat nën toksore shumë të kontaminuar. Kush i kontaminoi? Një kompani tjetër që merret me naftë. Kush i kontaminoi? Një kompani tjetër që merret me vajulliri. Ku derdhen këto numra? Ku derdhen numrat e gjitha kompanive që punojnë në Shqipëri me me ngjyrosin e xhinkseve ose ku diun, çdo lloj industrie që prodhohet në Shqipëri, ku i kontaminoi? Ku i jazësoi? Kto hidhen tokë, shkarkime të lira. Shteti duhet veridor. Ajo që bën përshtypje është fakti se vetë kompanitë shtetërore janë konstatuar me abuzime. Në vitin 2018, kompania naftënxjerrëse Alpetrol është gjobitur për operimin në Patos dhe Kuçov, përkatësisht me 1.500.000 lekë të reja. Të dyja këto gjoba janë vendosur për probleme në lidhje me lejen mjedisore të kompanive. Kurumi në Elbasan po ashtu është gjobitur në vitin 2016. Masa administrative ka qenë me 1.5 milion lekë.
Pas inspektimit, të realizuar në vitin 2024, që lidhej me skandalin e transportit nga shoqëria Sokolej, u mor masë e pezullimit aktivitetit. Pezullimi i aktivitetit të transferimit të mbetjeve të rrezikshme deri në momentin e lidhjes së kontratave përkatëse me një subjekt të licencuar për trajtimin apo asgjësimin përfundimtar të tyre. Kurumi ishte i detyruar nga AKM, që jo vetëm të paguante gjobën, por dhe të merrte masa për menaxhimin dhe asgjësimin e mbetjeve, e sidomos atyre të rrezikshme. Duhet kujtuar se ndaj këtij subjekti janë dy hetime paralele në prokurorinë e Elbasanit. Për zjarrin e vitit 2023, që shpërndau tym toksik në zonë të banuar, dhe për disa paditë të ndryshme që lidhen me aktivitetin e përditshëm ndër vite. Një tjetër kompani e rëndësishme, që ka qenë në bllokun e penalizimeve institucionale për mungesën e menaxhimit të mbetjeve, ka qenë dhe Alpkrom. Dy filialet e kësaj kompanie, në Burrel dhe në Elbasan, janë gjobitur me 1 milion lek për problemet me lejet mjedisore. Nga monitorimi i bërë nga AKM, kjo kompani ka marrë masat administrative në të njëjtën kohë, pra në vitin 2015. Në fakt, Alpkrom nuk është gjobitur vetëm nga ky institucion. Pasi dhe IKMT i ka vendosur masën administrative 2 milion lek më 6 tetor 2021. Arsye e gjobitjes ka qenë se gjatë inspektimit në ambientet e uzinës së ferrokromit Alpkrom, është konstatuar se shkrirja e substancave minerare realizohej pas sistemin funksional Plurkapës. Kjo bie ndesh me kushtet dhe parimet e lejes mjedisore. Në listën e përditësuar, nuk mund të mungojë kompania Sokolej SHPK. Ky subjekt është gjobitur nga AKM me vlerën e 1.3 milion lekëve. Kjo mas është marrë në vitin 2024 pas dërgesës së rrezikshme që u tentua të dërgojë në Tajland. Çdo person që eksporton mbetje jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë pa autorizim apo në kundërshtim me autorizimin, jo në përputhje me nenin 51 të këtij ligji, dënohet me gjobë në vlerën nga 1.300.000 lekë deri në 1.950.000 lekë. Pavarësisht shkeljes së kryer, sërish AKM është treguar tolerante, duke i gjobitur kompaninë Sokolej SHPK me minimumin e parashikuar në ligj. Një ndër kompanitë që duket përsëritse në gjobat e marra është CC Alp SHPK me qendër në Elbasan. Kjo kompani ka si veprimtari shkrirjen dhe përfitimin e aleazheve të metaleve jo ferrose, përfshirë produktet e rikuperuara, rafinimin dhe derdhje në fonderi. CC Alp merr edhe me shkrirjen e substancave minerare dhe rekuperimin e mbetjeve të rrezikshme. AKM ka gjobitur në vitin 2018 të kompani, që është e pozicionuar në ish metalurgjikun e Elbasanit me një masë administrative 1 milion lekë. Një vit më vonë, për të njëjtën shkelje ligjore, kjo kompani është përballur sërish me masat ndëshkimore të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit. Ndryshimi vetëm është gjoba që është marrë. Ndryshe nga viti 2018, këtë herë masa e ndëshkimit ishte vetëm 300.000 lekë. Këto janë masa për të cilat jemi informuar zyrtarisht nga AKM, por ky subjekt është penalizuar sërish në vitin 2024, sipas asaj që mëson Inside Story. Lënje në fuqi të vendimit përfundimtar të inspektimit të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit ndaj subjektit CC Alb SHPK për masën administrative gjobë 300.000. Kompania e ka apeluar gjobën e dhënë nga AKM më datë 12 shtator 2024, por më 16 tetor ka marrë përgjigje përfundimtare se masa qëndron në fuqi. CC Alb është një shoqëri e krijuar në vitin 2017 dhe që prej themelimit të saj e deri më tani është era e tretë që gjobitet në arkun kohor të 7 viteve për mos plotësimin e kritereve ligjore të kërkuara për një veprimtari të tillë. Inside Story është paraqitur pranë zyrave të këtij biznesi, por nuk kanë pranuar të japin prononcimin e tyre në lidhje me gjobat e marra nga AKM me një frekuencë mjaft të shpeshtë. Kompanitë e tjera të gjobitura janë Everest, Zodiac, Delio 05, Rametal, Alliance Resource, Pespa Alumin dhe Luga. Situata ngelet po e tillë, pra mendotje evidente, edhe pse lëviz korrupsioni në këtë ambient. Ajo çfarë mbetet është zbatimi konkret e këtij legjislacioni, e cila shpesh lë vend për diskutim. Pra, zbatimi kërkon nga njerëzit, nga njerëzit më thjesht deri në institucionet. Unë mendoj se neve duhet kemi kërkesë llogarie më shumë në zbatim të ligjit për menaxhimin e mbetjeve.
Nga një vëzhgim i vendodhjes së kompanive që krijojnë mbetje të rrezikshme dhe jo vetëm të kësaj natyre, shihet se një pjesë e madhe këtyre subjekteve janë të përqendruara në zonat periferike apo qytete të largëta. Çështja e zgjidhjes tyre gjithashtu shkon në mënyrë paralele me çështjen e menaxhimit të mbetjeve në përgjithësi. Pra, edhe këtu kemi prapambetje. Pra, nuk kemi standardet më të mira, praktikat më të mira që kërkohet në kohën e sotme për të menaxhuar këto mbetje. Në fakt, ka dhe prej atyre subjekteve që janë tërhequr krejtësisht nga tregu, pasi nuk ja kanë dalë të mbijetojnë dot. Në rastin më të mirë është kjo situatë, ndërsa në rastin më të keq, AKM nuk ka arritur të sigurojë asnjë informacion nga këto kompani. Në listën e 31 subjekteve të inspektuara, 2 kompani janë mbyllur. Fuzion SHPK dhe La Gazela SHPK në qytetin e Durrësit nuk funksionojnë më. Në inspektimet e vitit 2023 dhe 2024, vetëm e dijes të 2 këto subjekte kanë ulur qepenat duke pezulluar aktivitetin. Agjencia Kombëtare e Mjedisit nuk ka asnjë të dhënë në sistemin e saj për biznese si Alb Orient, Frido Pikal dhe GSA Ferrokrom. Praktikisht, nga 31 subjektet e inspektuara, nuk ka asnjë të dhënë për 5 kompani në listën e dorëzuar nga AKM. Dhe fati mbetjeve të emetuara nuk dihet. Ndryshe nga AKM, IKMT ka disa precedent dhe me gjobitjen e institucioneve për dëmet mjedisore. Mjafton të kujtojmë masën administrative ndaj Bashkisë së Rrogëzhinës për hedhjen e mbetjeve urbane në lumin Shkumbin. Ky institucion nuk mori masa pas kujtesave të vazhdueshme të IKMT-s dhe u gjobit me 2 milion lek në vitin 2020. Po ashtu Bashkia e Vlorës është gjobitur me 1 milion lek në qershorin e 2023, pasi fusha e mbetjeve u përfshi nga flakët, duke mbuluar të gjithë zonën me tym të zi. IKM ka ndëshkuar dhe IMT-t e bashkive të Pogradecit, Korçës, Beratit dhe Lushnjës. Ulëmtimi i gjerë mbi të dhënat zyrtare dhe kryqëzimin e tyre zbuloi se mbetjet e rrezikshme në Shqipëri janë në mëshirë të fatit. Gjurmueshmëria mbi sasitë reale që prodhohen thuajse mungon. Në radhë të parë, ajo përbën evazion fiskal kur flitet për riciklim mbetjesh të padeklaruara. Por më shqetësues është ndikimi te shëndeti i popullatës. Nëse transporti jashtëligjshëm zbuloi një rënant të medaljes, mbetjet e rrezikshme dhe ato toksike që prapen në mjediset tona duhet të jenë alarm i vërtet institucioneve përgjegjëse.